Sollte na Lande eine Dokument Physik, Sport der Schandet, na Klasse der Theta, dort will ein Themen, ne Voyat Peru, Para, Jat, der Passwer Primtaris Physik. Mësimi ndodhet në faqen 26 të librit, shmësimi 4.4. Rezultatet e fushës së lëndës. Nxënësi kupton nevojën për ujë të organizmit para, gjatë dhe pas veprimtarisë fizike. Identifikon mënyrat të shëndetshme për marrjen e ujit para, gjatë dhe pas veprimtarisë fizike. Fjalët kyçe që do të përdorim në këtë temë janë uji, shëndeti, veprimtari fizike, dehidrim, nevoja për ujë. Nevoja për ujë para, gjatë dhe pas veprimtarisë fizike. Ushtrimi dhe hidratimi shkojnë në krah për krah me njëri tjetrin. Pirja e rregullt e ujit na ndihmon të rezistojmë gjatë në aktivitet fizik. Sasia e ujit të rekomanduar varet nga faktorë të ndryshëm, të tilla si mosha, pesha, si dhe kohëzgjatja dhe intensiteti i aktivitetit fizik që zhvillojmë. Për një stërvitje me intensitet më të ulët, vetë pini 300 ml ujë për çdo 30 minuta. Nga ana tjetër, një stërvitje me intensitet të lartë 90 minutësh kërkon më afërsisht 1.5 litër ose më shumë. Këto sasi rriten nëse djersiti më lehtë ose ushtrohen në një mjedis më të nxehtë. Sa më me vështirësi të funksionojë trupi, aq më shumë do të djersitin. Sa më shumë të djersitje, aq më shumë ujë do të duhet për të pirë, për të rikuperuar, për të rimbushur lëngjet e humbura, përveç mineraleve dhe elektroliteve të domosdoshme. Nevojat dhe mënyrat e marrjes së ujit përpara kryerjes së veprimtarisë fizike. Rekomandohet të filloni të pini ujë 1 orë gjysmë deri në 2 orë para se të bëni stërvitje, veçanërisht nëse është një stërvitje që kërkon shumë qëndrueshmëri. Planifikoni të pini të paktën 500 ml ujë para ushtrimit dhe 300 ml për çdo 10-20 minuta stërvitje. Rregulloni pirjen e ujit sipas kohës së stërvitjes. Për shembull, nëse merrni një grup ushtrimesh 60 minuta, bëni të paktën 2 ose 3 pushime të shkurtra për të pirë ujë. Nevojat dhe mënyrat e marrjes së ujit gjatë kryerjes së veprimtarisë fizike. Rëndësia kryesore e ujit gjatë ushtrimit është të shmanget dehidratimi. Dehidratimi çon në një ulje të performancës atletike dhe mund të rezultojë në një dëmtim nga sforcimi shumë i madh pa qenë në formën e duhur, ose një stërvitje pa intensitet sepse trupi ndihet i lodhur. Pirja e ujit para ndalon dhe hidratimin gjatë stërvitjes dhe jep trupit elektrolitet që i duan, njësoj si me një pije sportive dhe ujë kokosi. Ujë ndihmon gjithashtu në funksionimi i artikulacioneve dhe i muskujve, regulimi i temperaturës trupit, tretje, presionit të gjakut, shpërndarje në oksigenin të gjithë trupin. Është e rëndësishme të pijet ujë para, gjatë dhe pas çdo stërvitje dhe të konsumohet bazuar në llojin e aktivitetit fizik në të cilin merrni pjesë. Nevoja dhe mënyrat e marrjes së ujit pas kryerjes së veprimtarisë fizike. Është gjithashtu e rëndësishme të hidratoheni pas ushtrimit për të kompensuar gjithë djersin që keni humbur. Në paktën 500 ml brenda 30 minutave pas çdo ushtrimi do t'ju ndihmojë të mbani të hidratuar trupin. Ndërsa ky është një fakt kohor themelor për t'u ndjekur, njerëzit me një BMI, që është treguesi i masës trupore më të lartë, do të thonë obezitet, ose që ndjersitin më shumë gjatë stërvitjes kërkojnë më shumë ujë. Gjithashtu, nëse jeni duke punuar me grup ushtrimesh intensitet kardio, kjo mund të kërkojë më shumë ujë se sa një shëtitje në kohën e lirë në përpark. Kjo gjë varet nga sasia energjisë që ushtrat trupi juaj. Nëse jeni më të ejtur se rekomendimi konsumimit të sasisë së ujit, këshilla më e mirë është t'i kushtoni vëmendje asaj që trupi juaj ka nevojë. Për të shmangur dhe hidratimin, nuk është e mjaftueshme të pini ujë vetëm gjatë stërvitjes, por edhe para dhe pas gjithashtu.